Po. Të vrenja, të vrenja. U dhash, u dhash mos e gacmo, sa të bëj cigare, ti pra. Në fakt, nuk e meriton për atë që ke bërë atje. Akoma mendon që ta kam bërë. Po. Ta bën zemra ty mos t'ja bësh? Dy herë të ma. E. Ky. Dy herë, o vlla. Jo, një sekondë, tash këtu çesh burra, nuk i gjithë. Jo, jo, shesh burra. Jemi, jo, jo, jemi të rinj, si jemi të rinj, ti shesh burra. Ke cigare, vllai. Mos vidhni, mos prekni, Dy herë, o vlla, dy herë. Unë i kam thënë tre llafe. Aty cënon. Çiçi, kjo kam thënë tre llafe. E para, s'ti kam marrë. E Po si dyta. s'do ti mora unë? Po, një sekond. E dyta. Hajde. Me qenë se Justifikohu. të kanë marrë cigare. Justifikohu. Do t'jap një cigare nga të mia. Jo, nga ty se marr. E Jo, treta, jo, jo, i kam jo, thënë, ti ke për të bë meme, vetëm për këtë që tre ditë rresht kam qef cigaret. Do të thënë, ky Do ka të shohin hy, jashtë. ky ka hy Big Brother, Do të se ka shohin pas jashtë, shumë mos meme ki merak. jashtë. Do të E shohin kupton, jashtë. Do më bë meme. Do të Kjo është shohin e gjitha, ka hy për jashtë. meme, o vlla. Do të shohin jashtë. Miri, Miri dhe cigaret e tij. Ti si e kapa? Miri dhe cigaret e Ti tij. shumë mirë. E di shumë mirë. Një sekondë, një sekondë. Një sekondë të merr mosh vesh në llaf, o. O vlla. E di si e kapa? E di jo, mirë, se s'ka lidhje mo. Një sekondë, po nuk ti fare. Një sekondë, një sekondë. Di kush i ka Po vjedhur shumë musin cigare. o kur le ti themi gjë aty. Di kush i ka vjedhur cigare. Një sekondë, sekondë. Ku e kuptova unë atë gjë? Po çka ke Sepse i thash, Do e kuptosh pa Big detale. Brotherin? Jo, më fare. O, i thash unë, po si, s'ke marrë asnjë informacion asnjë gjë. Te Reelsat më thonë në Instagram. Ti e di bro. Vetëm